që ai është territor shqiptar. Gjykata kushtetuese ka thënë që ai është territor shqiptar, nuk kemi prekje të suverenitetit, territorit të Po. tjerë të tjera. Nëse ne konsiderojmë që ai është territor italian, Jemi okay pastaj, atëherë po. në një farmase mund të qëndrojnë në një farmase, nëse ne i kemi dhënë Italisë për 5 vjet, kemi heqë dorë për 5 vjet nga një pjesë e territorit tonë, dakor, por nuk është kjo ajo që thotë gjykata kushtetuese dhe ftoj kolegun ta Pra po, lexoj sepse mos zoti sa duket Beka, duke këtë kalibruar. thotë zoti Mustafaj, me drejtë i Nuk referohet e thotë gjithmonë këtë gjë gjykata vendimin e gjykatës kushtetuese. kushtetuese që është ligj. Nuk e komentojmë Është dot dhe nuk e shkruajmë vendimi i dot. barabartë. Po. Është i barabartë me Mustafaj, një pyetje. kushtetutën në Po, Shqipëri vendimi i gjykatës kushtetuese. zoti Kështu Mustafaj që ka një pyetje gjithashtu kolegu Bekaj, po. absolutisht. Tani, ne mund të shkojmë pafundësisht, më kupton, të gjejmë detajet juridike me të drejtë me logjikën e doktrinës, jam plotësisht dakord. Po të flasim nga ana praktike. Nëse ka një marrëveshje e cila lëshon një copëz të vogël të territorit shqiptar, ku do të jetë, jo vetëm ligji italian, po dhe aplikues forcat e sigurisë italiane që do të aplikojnë këtë ligj, për mendimin tim, ai territor jeli një territor italian. Gjykata kushtetuese që ka dhe vendimin që nuk ka cënim të sovranitetit, cënimi sovranitetit të vendit është, kanë format të ndryshme që tani nuk po hymë në detaje për ta ditur, po cënimi sovranitetit të shtetit është kur duke anashkaluar parlamentin, duke anashkaluar gjykatën kushtetuese, duke anashkaluar çdo lloj marrëveshje bilaterale midis qeverisë shtetit shqiptar dhe shteteve të treta, lëshohet një copë, një pjesë e territorit tonë, detar, ajror, apo tokësor, pa u kaluar në për këto kanali. Unë di që ka një marrëveshje bilaterale, e cila është aprovuar nga Parlamenti Shqiptar si organ sovran, e cila është aprovuar dhe nga Gjykata Kushtetuese, që nga ana juridike, ndoshta do të jem pak naiv, po nuk shoh ndonjë ngarkesë apo nuk shoh diçka që nuk kuptohet dot. E përsëris, pastaj ka forma të ndryshme, të cilat nuk jemi dakord, mos jemi dakord, sensibilitetet për të drejtat humane kemi të ndryshme, motive prioritet politika dhe marrëveshjeve ndërkombëtare si sa të drejtave të njeriu, që mund të ketë probleme, jam dakord se derisa po e bëjnë në Shqipëri, normale mund ta bëni në Itali, o po e bëjnë në Shqipëri sepse në Shqipëri ata edhe mund të aplikojnë më shpejt ligjin italian, mund të ketë edhe më shumë facilitete të tjera dhe identifikimi këtyre personave që do të bëhet, do të jetë më efikas se sa në Itali. Po mos harrojmë një gjë, se përveç aspektit shqiptar që kolegët, organet kompetente kushtetuese të Shqipërisë kanë eksperiencën e tyre, kanë dhe format e tyre, unë di se kjo marrëveshje ka pasur një lloj të mirëqenie, një lloj pozitiviteti nga vendi siç është Gjermania, siç është Komisioni Europian, siç është Qeveria Angleze. Mos harrojmë Starmer, kryeministri anglez i Sapoadur, është një nga ata kolonat e të drejtave të njeriut, është një nga juristët dhe avokatët të cilët ka punuar në atë fushë, i cili ka kundërshtuar vendimin e Sunak që të transferonte në Ruanda, Po. të njëjtë gjë siç bëri Meloni me Shqipërinë, kërkoi dhe e kundërshtoi dhe kur pa plan marrëveshje midis Shqipërisë dhe Italisë, filloi të afrohet qeverisë shqiptare duke thënë shikoni, mund edhe ta bëni edhe me ne këtë të flasim. Pra e pati diçka pozitiv. Scholz vetë e pranoi. Eurosocialistët në mbledhjen e tyre si forca progresiste të cilat janë për mikrimin e migracionit, i dhanë atë okay kësaj lloj marrëveshje. Që po ta kapim në tërsi, po ta kapim në tërsi, dhe flasin nga ana juridike, po dhe nga ana politike, e shoh diçka normale, përsëris, flasim gjithmonë në bazë të opinioneve që ne kemi ngritur. Unë që doja ta vendosja debatin nuk është më shumë tek juridiksioni, është tek efikasiteti i kësaj marrëveshjeje. Pra, jemi të sigurt çfarë do marrë qeveria shqiptare me këtë marrëveshje dhe mbi të gjitha kush është qëllimi i qeverisë italiane dhe a do arrihet ky qëllim për të cilin ne po flasim sot. Nuk e di, kjo mund të jetë në interes Po. apo jo të shqiptarëve. Po. Por problemi qëndron tek efikasiteti. Dhe efikasiteti kësaj, po ta shihni, nuk është e ka ta 3.000 emigrantë. Itali në vit vinë 100.000 emigrantë, me fatarisht, varet nga koha, varet nga periuda, varet nga shumë faktor. Po me fatarisht janë të jemi të 80.100.000 emigrantë që vinë në Itali. 3.000 në muaj që mendohet, kapaciteti maksimal, i thonë me fatarisht e 34.000 në vit. Kjo nuk është ky mesazhi që Italia kërkon nga Shqipëria, që të transferoj emigrantët tu.
Mesazhi kryesor që Italia në këtë moment kërkon t'ju japi vendeve të cilat nisen këta azil kërkus, është mos u nisni drejt Italis, se mundësia që të ktheni mbrapa është tepër e lartë. Do humbisni koston, do humbisni rrugëtimin dhe në fund të gjitha procedurat do ta verifikojmë që ju do të ktheni. Është deterrenca që Italia do ta përdorë. Dhe kjo, mund të flasin dot, po kjo është për t'u parë me kalimin e kohës. Se nga njerë mediat me të drejtë kërkojnë ta fokalizojnë atje ku është opinioni publik. Pa tjetër. Po avokat, Mustafaj, po... Ja, të e pashin ndërkohë, po konsultuashit ndërkohë edhe me vendime gjykatës kushtetuese me diçka tjetër, se pashin po konsultuashit, po. Ja. Vendimi gjykatës kushtetuese në kohën që është marrë nuk ka qenë i miratuar këtë ligj nga parlamenti, por gjithsesi argumenti për mua nuk është një argument të thuash që shtarmër e ka miratuar apo Gjermania e kërkon apo Anglia apo njësoj siç ka njerëz që e kanë mbështetur dhe e kanë marrë atë për arsye politike, njësoj ka dhe njerëz të tjerë që janë kundër saj, ndër të cilët përshon gjithë grupet e mbrojtjes drejtëve të njerëzit, vetë deputet italian etj etj, për mua kjo nuk është një argument. Qose ne do flasim si polemist, a do flasim si polemist, qose do flasim si teknicien, si jurist, në aspektin ligjor, në aspektin juridik, ne kemi një marrëveshje e cila cënon në raport me legjislacionin shqiptar. Ne mund të bëhet në vende të tjera, mund të bëhen marrëveshje të tilla e tjera tjera, por në raport me legjislacionin shqiptar, procedura që është ndjekur për bërjen e këtij protokolli është një procedurë e cila nuk është në përputhje me kushtetutën e Shqipërisë në legjislacionin shqiptar. Gjykata kushtetuese i ka bërë bisht shumicës argumenteve që janë sillur nga palë, dhe kjo për mua është e trisht, sepse konsiderata politike kanë prevaluar mbi konsideratat juridike dhe ligjore, por kjo është fakt, domethënë ne gjendemi në këtë situatë. Zoti Begaj, për të mbyllur këtë bisedë, se di që dy keni shumë angazhime dhe vlerësoj shumë. Kolegja Roberta Benvenuto e Piazza Pulita në Lancete pak më parë, tha që nga një për llogaritje, kosto e asaj enie që është nisur nga Lampedusa për të ardhur deri në Shëngjin, është 250 deri në 290.000 euro. E pjestuar kjo me 16 emigrant që janë në bord, i bie diku te 18.000 euro për emigrant. Aja vlen gjithë kjo kosto që paguhet nga taksa paguesit nga ju, që jetoni atje për një emigrant, pra 18.000 euro rruga një emigranti nga Lampedusa deri në Shëngjin. Edhe me charter privat vinte, nuk besoj se do shkonte vetë shumë. Shiko, do varet apo jo këtë do ta vendosë taksa paguesi italian, kur të vi momenti. Kjo marrëveshje ka filluar. E përsëris, do të pa efikasiteti kësaj, nuk është e kosto, normale që do të ketë kosto, normale që do të ketë polemika, do të diskutohet, do shikohet ana juridike, do shikohet shumë aspekte. Kjo është një marrëveshje, është një vendim politik i këtyre dy vendeve, midis Italisë dhe Shqipërisë, ku se cila besoj, nuk jam në brëndësi, po besoj që do të kenë objektivat e tyre se ku duan të arrim, dhe do të sugjeroja në përgjithësi që mbas një fati kohor do ishte mirë, nuk e mund të themi edhe një vit, që do mlidheshim dhe do diskutonim se sa efikasitet dhe çfarë ka sjell kjo marrëveshje. E përsëris, mund të interpretohet çdo gjë sot. Na jepet mundësia të interpretojmë çdo gjë, politike, juridike, ekonomike në këtë rast, si thas dhe ju, që ja vlen apo jo. Ka disa objektiva. Do të flitet për këto objektiva, kush janë dhe në fund të fatit kohor të dihet këto objektiva janë arritur apo nuk janë arritur. Nëse nuk janë arritur, sa ka është kosto, nëse janë arritur në masën e plot, janë arritur në masën të pjeshme, ja ka vlejgjur, nuk ja ka vlejgjur. Nëse do të flasim sot për 16.000, a për 16 emigrant, duke i pjestua për atë, që ose do rrimë kështu shdo dit, do të lodhim opinionin publik, do të lodhim, dhe nuk do të arrijet ajo për të cilën është për që marrëveshje. Që leti lëmë kohë, ta shikojmë, dhe pasaj do të flasim. Zoti Begaj, shumë faleminderit. Zoti Mustafaj, po, kishe që përshtuar? Se pash, po. Jo, me qënë se po shtrojmi në çështjen e taksa paguesit, dhe Zoti Begaj, taksa pagues është një italisë që thabë, dhe nuk i dha një përgjigje kësaj. Unë si taksa pagues në Shqipëri, dhe taksat e mija do shkojnë
për të paguar ata gjelat që do i mbajnë ata njerëz aty, domethënë të burgosur, nuk ndiejm që kjo është mënyra e dur për të përdorur taksat e mia, sidomos duke u nisur nga tradita që ne kemi pasur historikisht të mikpritjes, ku shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut, themi, dhe ata njerëz po vijnë këtu nga halli, nuk po vijnë këtu nga qefi, dhe kemi pritur jo në burg. Qoftë ujgurët, qoftë afganët, qoftë këta të mekut, të iranianët, etj. Në këtë zonë, në këtë vend, nuk kanë ardhur njerëz për të burgosur, dhe mua më vjen keq që taksat e mia shërbejnë për këtë gjë. Okay. Ishtë një keqardhje që e shprehim dhe besoj të shprehet më vonë në forma të tjera. E falenderoj Zoti Mustafa për të sensibilitet. Okay. Shumë faleminderit të dyve. Ky është mirëkuptim mes kolegëve juristë, kudo ku janë juristët bëhet vesh me njërin tjetrin. Faleminderit të dyve. Shumë kënaqësi të kisha në këtë diskutim shumë, por shumë interesant, i cili jam i bindur që do zhvillohet edhe në shumë studio të tjera, edhe në shumë kohë i zgjatur në kohë ky debat juristësh. Faleminderit shumë të dyve. Shumë kënaqësi të kisha në këtë bisedë.